Jam Emine Latife, mësimdhënëse mbështetëse në shkollën e mesme të ultë Recep Ilmazi. Karrierën time në procesin edukativ arsimore kam filluar qysh në klasën e bashkangjitur, duke parë kërkesat të cilat janë paraqitur me iniciativën e mashtit dhe mendimin e pakursyer të Ministrisë së Arsimit të Finlandës, do me thonë është bë hapja dhe klasave të bashkangjitura, të cilat është hapër edhe një dritare e re për këta fëmi, të cilat të mësojnë së bashku si fëmijet e tjerë. Kam punuar diku rreth 7 vite në klasë të bashkangjitur me këta fëmi, me politikat dhe udhëzimet administrative të mashtit, është bërë që në disa komunat të Kosovës të hapën shkollat gjithë përfshirëse. Njëra ndër to është edhe shkolla ime, e cila është bërë shkollë gjithë përfshirëse, të i pranoj të gjithë fëmijët pa marë parasysh vështirësive të cilat ata i kanë. Unë si mësimdhënëse në klasën e bashkangjitur, jam emëruar si mësuese gjithë përfshirëse apo mësuese mbështetëse. Kur të gjithë ata fëmijë të cilët kanë qenë në klasë të bashkangjitur dhe kanë pas vështirësi pak më të lehta, grupin atyre fëmijëve të cilët i kanë arritur të mësojnë gjërat elementare si shkrim, lexim, mbledhje, zbritje, kemi bërë integrimin e këtyre fëmijëve në klasat e rregullta. Mirë po gjithmonë duke bashkëpunuar me mësimdhënësit, me stafin e shkollës, drejtorin dhe të tjere. Vlen të ceki se identifikimin e fëmijëve me vështirësi e bëjmë ne si shkollë, pasi si mësuese gjithë përfshirëse, kur të bëhet regjistrimi e fëmijëve që vinë për herë të parë në shkollë. Ne me stafin e shkollës kemi bërë një pyetësor, dhe po ashtu edhe mendimin e drejtorisë së arsimit të komunës tonë, përgatisin një pyetësor e cila na ndihmon të verifikojmë vështirësitë ku i kanë ata fëmijë. Dhe kështu integrojmë drejt për drejt në klasat e rregullta. Ku nëse kanë ata ndonjë vështirësi, ne jemi këtu që të cilët bashkëpunojmë mes vete me mësimdhënësit e rregullt, që me punën tonë të palashme të eliminohen gradualisht ato vështirësitë të cilat fëmijët i kanë. Po ashtu, në nivel komune kemi edhe ekipin vlerësues profesional i cili ka qenë i domosdoshëm për vlerësimin e fëmijëve që kanë vështirësi, të cilët bashkëpunojmë me prindërit, mësimdhënësit, komunitetin e të tjera. Kemi edhe shqimësuese mbështetëse të cilën unë kam kaluar në këtë profesion i cili ka qenë i ri për mësimdhënësit, po flasë për fillimin e shkollës time si gjithë përfshirëse. Kemi pasu edhe sfidat të ndryshme, të cilët disa kam pasu edhe vështirësit si t'ju qasën këtë me fëmive, mi po me bashkëpunimin cilët e kemi pasu edhe një numëri madhë i mësimdhënësve të cilët janë trajnuar për gjithë përfshirjen, kanë arritur që t'i eliminojnë këto edhe kemi korër suksese, mund të themë me kalimin e kohës, është arritur një sukses shumë i madhë. Por posa asaj, vlen të cekë se dhe disa mësimdhënës të cilët e kam vazhduar punën me, e kam vazhduar fakultetin, studimet e tyre pashkëputjen nga puna, kam pasur një lënd mësimore edukimin inkluziv, i cili i kanë marrë edhe hapat e para aty se si du të tjo qasemi fëmive që kanë vështërsi në këtë shkollë. Vlen të cekë sa për këtë bashkëpunimet, në rend të par janë prindrit, mësimdhënësit, cilat kemi një marrëdhënie shumë të mirë, do me thanë me mësuesit mbështetës në përshkollat e tjera, qendrat burimore, do me thanë shkëmbejmë përvojat të ndryshme, nëse shkollës tonë, për shamëll, ju nevojitet ndo një logopet, ne i thrasim, do me thanë, kemi vizitat të ndryshme, shkëmbejmë ide, por edhe në rastet e tjera mund të japim edhe ide për shkollat e tjera. Për posa asaj plenë të cikë se punën time si mësuese mbështetëse, do me thanë, e bëjmë zakonisht bashkë mësimdhënje me mësimdhënësit e rregullt, përgatiti plane alternative të cilat punojmë mësimdhënësit në klasë të rregullta për klasat inkluzive, bëjmë hartimin e planit individuale cili për posë që jemi stafi i trajnum këtu, kemi edhe grupin
vlerësues profesional, gjithashtu merr pjesë edhe prindi, po nëse është domosdoshme edhe fëmiu të jetë prezant. Pas asaj bëjmë edhe rishikimin e planeve kohore, në bazë të asaj shohim qëllimet se ku ai fëmi ka arritur dhe të shtojmë ndonjë qëllim tjetër. Nëse I ka të arriturat të ballshme, sa herë na paraqitet nevoja, bëjmë edhe punë individuale në dhomat burimore të cilat I kemi. Ndihmoj dhe këshillojmë si më dhanësi të rregullt, ku kanë vështirësi, do me thonë se si t'ju qasim aty në fëmive, si ta bëjmë modifikimin e njësive mësimore, po ashtu në bas të kurikulës, që t'i kemë sa më të letë, që t'ju qasim dhe t'i kuptojmë në nxënësit të cilet kanë dëmtime vështirësine të folur, në të shkruar, ose kudo qoftë që të kenë më të letë që t'ju qasim në procesin edukativo arsimor. Po ashtu ndihmoj me vendisimin e stafit për gjithë përfshirjen, ndihmoj drejtorin e shkollës kur si kemi bashkëpunim të ndërsjallë të mund të themi për akomodimin e fëmijëve me nevojat veçanta. Hartoj planet në baza javore dhe mujore, të cilet I raportoj drejtorit për çdo gjë, do me thonë që të arriturat dhe sukseset të cilat I kemi në kësë shkollë, I kemi një bashkëpunim ndërsjallë po ashtu me të gjithë stafin e shkollës, Pra mund të themi se inkluzioni është një qasje edukative që siguron gjithë fëmijët që të ndihen të mirë se ardhur, po ashtu dhe nevojat e tyre, stilet e të mësuarit duhet të çmohen. Inkluzioni në edukim është një proces I papërfundueshëm, I cili përfshin rritjen dhe pjesëmarrjen e nxënësve dhe zvoglon përjashtimin e tyre nga shoqëria. Të jemi pjesë dhe jo të rrim pranë, të përkrojmë dhe jo të izolojmë, të pranohemi dhe ju të akomodojmë, të kemi shok dhe jo vetëm shoqërin, të ndjehemi të nevojshëm e jo vetëm person me nevoja, të jemi pjesëmarrëse jo spektator, të kemi përgjegjësi jo vetëm të gëzojmë të drejtat, të japim mundësi dhe të favorizohemi, mund të themi se të folurit e mësojmë duke folur, leximin e mësoni duke lexuar, shkrimin e mësoni duke shkruar, Përfshirjen e mësoni gjithmonë duke e përfshirë, besoni se ndryshimi mund të filloj nga ju. Mund të them se në klasën e bashkangjitur ka pasur nxënës me dëmtime të ndryshme, dëmtime intelektuale, me dëmtime në dëgjim, fëmi autist, mirë po të gjitha këta fëmi kanë pasur edhe planin individual të arsimet, por me të arriturat e tyre, disa, të cilët kanë pasur arritje, I kemi integruar në klasat e rregullta. Do të thonë që kanë pasur dëmtime pak më të lehta apo vështirësi pak më të lehta, të cilët I kemi bërë vlerësimin përmes ekipit vlerësues profesional dhe së bashku edhe me bashkëpunim me stafin e shkollës.